Viti 2022 shënoi zhvillime në drejtim të sektorit elektroenergjetik që u prek nga kriza e çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Mungesa e diversifikimit të burimeve të prodhimit të energjisë, humbjet e larta teknike dhe jo teknike, skema mujore matjes për vetë prodhuesit, si dhe politikat e pakta në drejtim të eficiencës së energjisë, u pasuan me importet e energjisë, teksa fatura arriti në 350 milion euro. Ndërkaq, kryefjala e vitit ishte rritja e çmimeve për konsumatorët familjar dhe bizneset. Këta të fundit, pas shumë shtyrjesh, u nxorën në tregun e liberalizuar të energjisë, duke u përballur me çmime të larta dhe të papërballueshme. Për pasojë, ata u detyruan të qëndronin në furnizimin e furnizuesit të shërbimit universal, por tashmë me çmime 70% më të larta. Bizneset e lidhur në tensionin 10 dhe 6 kV që kanë dalë në treg të lirë energjie, do e paguajnë më shtrenjtë energjinë për 3 muajt e parë të këtij viti, ndonse janë faturuar nga furnizuesi mundësisë së fundit me 18.8 lek për kilovator. Enti Regulatori i Energjisë ka miratuar çmimet për këtë kategori biznesesh, duke përcaktuar se do të faturohen me 19.69 lek për kilovator, çka do të thotë se mes palëve do të lëshohet një faturë me të gjithë kompensimet për diferencat. 18.8 lek për klientët FMF në nivelin e tensionit 20 kV dhe 19.69 lek për klientët FMF në nivelin e tensionit 10.6 kV. Paralelisht, kreu i shoqatës së furnizuesve kërkoi gjatë mbledhjes së erës që edhe furnizuesit alternativ të kenë akses për të bler prankesh energji me 12 lek për kilovator. Sipas tij, kjo do të ndihmojë në ofrimin e disa mundësive të furnizuesve, duke sjellë dhe çmime më të ulta për këtë kategori konsumatorësh. Rritja e çmimit të energjisë për bizneset u pasua me thellimin e borxheve për faturat të papaguara të energjisë. Kjo tendencë ishte e ndryshme nga vitet e fundit, që shënonte një tendencë në rënje. 80.33 miliard lek është borxhi që konsumatorët kanë ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike për faturat të papaguara të energjisë deri në fund të qershorit, duke shënuar një rritje të ndjeshme në raport me fundin e vitit 2021, ku shuma totale arrinte në 78.39 miliard lek. Përveç konsumatorëve familjar, vlera e faturave të papaguara ka pasur rritje për të gjitha kategoritë e tjera, e më konkretisht për bizneset, konsumatorët buxhetor dhe ata jo buxhetor. Por rritja e pazakont vjet re te kategoria e biznesit, ku niveli i detyrimeve të prapambetura ka arritur në rreth 12.1 miliard lek, borxhi më i lartë i akumuluar në 12 vitet e fundit. Në krahasim me fundin e vitit 2021, vlera për fatura të papaguara nga kjo kategori u rrit me 691 milion lek, teksa që prej vitit 2017, për këtë kategori tendenca e faturave të papaguara ishte në rënje, me përjashtim të vitit 2021, ku përgjatë gjithë vitit u shënua një rritje me 293 milion lek në raport me fundin e vitit 2020. Kjo rritje e mos likuidimit të detyrimeve për energjinë elektrike, përkon me periudhën e rritjes së çmimit të energjisë për 7500 biznese, që nga data 1 janar plotësuan kriteret për të dalë në treg të lirë energjie. Për bizneset e lidhur në tensionin 20 kV, çmimi u rrit në 18.8 lek për kilovator, ndërkohë që për ato të lidhur në tensionin 10 dhe 6 kV në 19.69 lek për kilovator. Shtrëntimi i çmimit të energjisë për bizneset u pasua me një rritje të interesit për instalimin e paneleve fotovoltaike për qëllime autokonsumatore. Megjithatë, qeveria nuk ndërmori asnjë mas për ndryshimin e skemës së ndëtimit mujor që nuk lejon shfrytëzimin maksimal të këtyre impianteve. Teksa kryeministri Edi Rama ka inkurajuar bizneset dhe konsumatorët familjar të instalojnë panele diellore për prodhimin e energjisë për nevoja autokonsumatore. Skema aktuale matjes pengon shfrytëzimin e këtyre impianteve në masën 100%. Ndërkohë që prej kohësh ekspertët e sektorit dhe grupet e interesit kanë kërkuar ndryshimin e saj, por kërkesat nuk janë marrë asnjëherë parasysh nga qeveria. Televizioni Skan sjell një kronologji të gjithë kërkesave publike si dhe angazhimet e marra nga institucionet, por që deri më tani nuk janë materializuar në akte ligjore. Kështu, lidhja impianteve të prodhimit të energjisë nga dielli për nevoja autokonsumatore me rjetin e OSHE-s u lejua në qershor të vitit 2019, ndërkohë që sipas procedurës, një shoqëri e vogël ose e mesme apo një klient familjar mund të instalojë një kapacitet total më të vogël se 500 kW-pik, ndërsa çdo muaj bëhet bilanci midis energjisë së prodhuar dhe asaj të shpenzuar. Teprica e energjisë së prodhuar, më e madhe se konsumi mujor, duhet i shitet OSHE-s me një çmim që vendoset nga Enti Regulatori i Energjisë. Por deri më tani ERE nuk e ka përcaktuar këtë çmim, duke bërë që reduktimi i konsumit të energjisë mund të arrihet deri në masën 60%. Në kushtet e mungesës së këtij çmimi, që prej vitit 2020 është kërkuar që skema e matjes të jetë vjetore dhe jo mujore,
Por kjo kërkes nuk është marë parasysh. Në shkurt të vitit 2021, zvendës Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë tha për televizionin Scan, se problemi ishte i njohur dhe po punohet duke parashikuar ndryshime ligjore që do të mundësonin netimin vjetor. Ne në ligj të bëjmë vetëm netimin, jo mujor më, po një netim vjetor. Kjo do të lente hapësirë që ato që kanë konsumin vjetor X, të mund të prodhojnë po X. Dhe nëse kanë prodhuar më tepër ose më pak, kjo netohet një herë në vit. Simaku nuk dha fate konkrete, por deklaroi se ndryshime do të hynin në fuqi shumë shpejt. Ne i kemi filluar ndryshimet ligjore, kemi mbledhur grupet e interesit, i kemi paraqitur këta dhe shumë shpejt ne do të vim me një version përfundimtar në ndryshimet ligjore, ku kjo është një pikat kryesore. Por një vit pas këtyre deklaratave, nuk ka patur asnjë ndryshim. Ndërkohë që përmes një shkrese me datë 1 nëntor 2021, teksa çmimet në tregjet ndërkombëtare po pësonin rritje të ndjeshme, shoqëritë që operojnë në tregun e energjisë fotovoltaike i kërkuan sërish Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike dhe entit rregullator të energjisë të ndërmerrnin një sër masash me qëllim stimulimin e vetëprodhimit të energjisë nga dielli. Kompanitë kërkuan realizimin e 6 pikave dhe njëra prej tyre ishte pikërisht implementimi menjëhershëm i bilancit vjetor të energjisë elektrike të prodhuar nga impiantet fotovoltaike për vetë konsum. E njëjta kërkesë u përsërit edhe në konferencën për mediat nga shoqatat e biznesit shqiptar e mbajtur në datën 25 shkurt 2022 për shkak të çmimeve të jetë larta të energjisë me të cilat po përballet biznesi, por deri më tani ende nuk ka një vendim. Paralelisht, përfaqësues të biznesit por edhe ekspertët ripërsëritën kërkesën për heqjen e kufizimeve ligjore jo vetëm në drejtim të skemës së matjes, por edhe për kapacitetin e lejuar që mund të instalohet. 500 kW instaluar për një biznes i cili konsumon shumë më tepër, që mund ta ketë nevojën për 2 MW apo 3 MW fuqi të instaluar, atëherë do të thotë që për këtë 500 kW është pothuajse shumë pak apo 1/3, 1/4 e nevojës që ai ka. Biznesi thotë, për sa kohë që unë konsumoj, atë të kemi mundësi të prodhojmë atë nevojë të plot që unë kam, dhe jo një limit të caktuar. Për mua personalisht duhet të jetë e pa limituar, duhet të jetë e limituar vetëm në pikën e lidhjes. Që do të thotë, nëse ai biznes ka një infrastrukturë të caktuar në të cilën merr ka një fuqi të instaluar, po themi 2 MW, atëherë nuk ka pse jo të mos lejohet që ai të prodhojë po të njëjtën sasi energji elektrike në atë vend. Pra teknikisht kjo është e qëndrueshme. Qeveria ju përgjigj shumë vonë kërkesave të biznesit duke nxjerrë për konsultim publik një ligj të rësisht të ri, por që gjithsesi deri në fund të vitit 2022 nuk u fut në procedurën parlamentare për miratim. Pas shumë kohësh premtimesh, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka nxjerrë për konsultim publik ligjin për nxitjen e përdorimit të energjisë nga burimet e rinovueshme, ku parashikon ndryshimet në skemën e matjes, që deri më tani sipas ekspertëve ka qenë një pengesë serioze për instalimin e paneleve fotovoltaike. Ligji i nxjerrë për konsultim është një dokument të rësisht i ri që shfuqizon ligjin e mëparshëm të miratuar në vitin 2017. Mbetet e paqartë se pse është propozuar një draft i tillë, por ajo që vlen të theksohet është se hyrja në fuqi e netimit vjetor për energjinë e prodhuar nga dielli për qëllime autokonsumatore do të kërkojë sërish kohë. Ndërkaq, teksa kërkesa e bizneseve dhe grupeve të interesit për matjen vjetore të prodhimit të energjisë duke se ka gjetur mbështetjen e qeverisë, rritja e kapacitetit të lejuar që mund të instalohet nuk është pranuar. Edhe sipas projekt ligjit të ri, vetë konsumatorët e rinovueshëm do të kenë një kapacitet maksimal prej 500 kW-pik. Ndërkaq, dhe rritja e çmimit për konsumatorët familjar ishte kryefjalë gjatë vitit 2022. Gjithçka nisi me një deklaratë të kryeministrit Edi Rama në prill të këtij viti, i cili paralajmëroi rikthimin e tarifimit me dy fasha të energjisë elektrike. Në fakt, heqja e këtij tarifimi ishte një nga masat kryesore që u ndërmor në vitin 2015 në kuadër të reformës së energjisë elektrike, ndërkohë që në atë kohë enti rregullatori i energjisë argumentonte se fashat rritën abuzimet dhe vjedhjet. Vështirësi në faturim, abuzime nga kompania dhe rritje ndjeshme e humbjeve jo teknike. Këto ishin konstatimet e entit regulator të energjisë në relacionin e vitit 2014, kur pas kërkesës operatorit të shpërndarjes e energjisë elektrike, u vendos heqje e faturimit me dy fasha të energjisë elektrike. Teksa një ditë më parë, kryeministri Edi Rama paralajmëroi se do të kërkojë rikthimin e kësaj skeme faturimi. Televizioni Scan zbardh argumentet e 7 viteve më parë, që sollën heqjen e faturimit me dy bloqe për konsumatorët familjar, e kundërshtuar në atë kohë dhe nga vetë OSHE. Në dokument e revren se ekzistenca e fashave ka pasur ndikim të ndjeshëm në rritjen e nivelit të humbjeve jo teknike të kompanisë. Humbjet jo teknike përfshin kryesisht vjedhjet e energjisë, ndërsa paralelisht sipas erës,
Aplikimi tarifës me dy bloqe rriti abuzimin nga ana e kompanisë, duke çuar në rritjen e numrit të ankesave nga familjarët për faturat e energjisë elektrike, që mesatarisht ishin rreth 50.000 çdo vit. Por, përveç këtyre argumenteve edhe vetoshe, mendonte se përfshirja e komponentit fiks tarifor, duke patur parasysh pagesën për fuqitë instaluar bazuar në praktikat dhe standardet europiane dhe botërore, do të ishte një ndihmes shumë e madhe në përmirësimin e menaxhimit të kompanisë, duke ndihmuar njëkohësisht rritjen e transparencës për publikun. Po ashtu OSHE mendonte se shteti mund dhe duhet të gjejë elemente të tjerë të drejtë për drejtë për të rimbursuar shtresat në nevojë. Por teksa shqiptarët shijonin pushimet verore, qeveria zyrtarizoi nismën e tarifimit me dy fasha dhe shtrëngtimin e energjisë për konsumin mbi 800 kWh në muaj. Shtrëngtimi i energjisë për familje që konsumojnë mbi 800 kWh do të prek gati 48.500 familje. Televizioni Skan ka siguruar shifrat e përditësuara zyrtare për konsumin e abonentëve familjar për vitin 2022, ku rezulton se plani i qeverisë për rikthimin e skemës së tarifimit me dy bloqe do të përkthehet në shpenzime më të larta për një numër të konsiderueshëm abonentësh, ndërkohë që me ndryshimin e bllokut nga 700 kWh që ishte plani fillestar në 800 kWh, qeveria duket se po planifikon të kursej rreth 20.000 familje të tjera që rezultojnë brenda kësaj fashe konsumi. Gjithsesi, në rast të miratimit të skemës nga enti regulatori i energjisë, OSHE do të arkëtojë ndjeshëm më shumë para, duke qenë se shtrëngtimi do të sjellë faturimin me çmime më të larta për gati 22.5% të energjisë që konsumojnë familjet shqiptare. Paralelisht, planet e qeverisë për rikthimin e fashave për tarifimin e energjisë elektrike nuk kuptojnë se rritja e çmimit nuk do të prek vetëm 32% të konsumit. Kjo për shkak të strukturës apo ndarjes në kategori të tij, ku për një pjesë tashmë çmimi është rritur, një pjesë janë në treg të liberalizuar, një sasi e madhe është humbje në rjet, ndërsa për pjesën tjetër po kërkohet pikërisht rritja përmes rikthimit të fashave. Çmimi me të cilin synohej faturimi i konsumit mbi 800 kWh në muaj ishte 4.5 herë më i lartë se ai në këtë fash. Qeveria kërkon që energjia e konsumuar mbi fashën 800 kWh të tarifohet me 42 lek për kWh. Propozimi u bë publik nga Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, pas shumë muajsh deklarata për rikthimin e skemës të tarifimit të energjisë me dy bloqe. Nga 801 kWh e sipër, çmimi që do të aplikohet është 35 lek për kWh, plus 7 lek tarifat e transmetimit dhe shpërndarjes, një total prej 42 lek. Nga 0 deri në 800 kWh mbetet i pandryshuar 9.5 lek. Por, teksa enti regulatori energjisë miratoi kërkesën e qeverisë për tarifimin me dy fashat e energjisë dhe shtrëngtimin e konsumit mbi 800 kWh në muaj, studimet e fundit tregonin të dhëna shqetësuese mbi varfërinë energjetike të shqiptarve. 81.5% e familjeve shqiptare deklarojnë se kanë të vështirë për të paguar faturat e energjisë elektrike. Të dhënat i përkasin studimin mbi varfërinë energjetike të realizuar nga qendra Eden, me 650 familje të zonave rurale në 12 qarqe të vendit. Energjia elektrike është fatura e cila ka më shumë vështirësi për të paguar në mostrën që neve kemi marrë në vlerësim. 81.5% kanë vështirësi në pagesën e faturës energjisë elektrike. Më pas është fatura e gazit dhe e drurit dhe në fund renditet uji. Po ashtu rezulton se 19% e të anketuarve nuk e ngrohin fare ujin në kuzhinë për të kursyer energjinë elektrike. Paralelisht rezulton se në Shqipëri nuk ka një plan afatgjatë për eliminimin e varfërisë energjetike. Shqipëria ende nuk ka një plan afatgjatë për eliminimin e varfërisë energjetike në vend, edhe nuk ka një çështje sistematike për zbutjen e varfërisë energjetike. Varfëria energjetike është situata në të cilën një familje nuk mundet të aksesojë shërbimet energjetike në shtëpi në një nivel të tillë që të mund të përballojë nevojat e saj sociale dhe materiale. Gjithsesi, tarifimi me dy bloqe nuk u aplikua teksa enti regulatori i energjisë miratoi muaj pas muaj shtyrjen e aplikimit të kësaj fashe me argumentin e përmirësimit të situatës hidrike në vend. Megjithatë, fatura për importet e energjisë arriti në shifra rekord, teksa korporata elektroenergjetike shqiptare ishte ekspozuar ndaj çmimeve të larta të energjisë si pasojë e mungesës së kontratave afatgjata. Mungesa e kontratave afatgjata për blerjen e energjisë po i kushton shtrenjtë korporatës elektroenergjetike shqiptare, që aktualisht po siguron energji me çmime mbi dy fish më të larta se muaj maj apo qershor.
Si pas të dhënave të përpunuar nga televizioni Scan, çmimi mesatar me të cilin Kesh bleu energji në muajin korik arriti në 418 euro për megavator, ndërsa për gushtin janë kryer dy procedura me çmim mesatar prej 493 euro për megavator. Këto çmime janë dieshëm më të larta në krahasim me muajin maj apo qershor, ku për 1 megavator u pagua respektivisht 200 euro dhe 220 euro. Referuar të dhënave të publikuara nga Kesh, nga muaji maj deri më tani janë kryer në total 22 procedura për blerjen e energjisë, duke siguruar energjinë me baza ditore ose javore. Ndërkohë që nëse Kesh do të kishte lidhur një kontratë për blerje energjie në muajin maj, për dy procedurat e kryera në gusht, nuk do të ishin paguar 18 milion euro, por 7 milion euro. Sigurimi kontratave afatgjata të energjisë ishte një nga pikat kryesore të vendimit të qeverisë që u miratua në tetor të vitit të kaluar në kuadër të emergjencës së furnizimit me energji, të shpallur nga Këshilli i Ministrave që synonte përballimin e situatës. Gjithashtu shpenzimet ishin të larta edhe për shkak të rjetit të amortizuar. Kjo duke qenë se prej vitesh nuk kryen investime serioze për reduktimin e humbjeve. Humbjet e energjisë në rjetin e shpërndarjes kushtojnë miliona euro shtesë, teksa plani për reduktimin e tyre në 14% deri në vitin 2019 nuk u arrit, duke u përkthyer në kosto të jetë larta për shtetin. Sipas dhënave zyrtare për 6 muajt e parë, rreth 842.000 megavatorë energji humbën në rjet, nga të cilat 560.000 ishin humbje teknike. Ndërkohë që nëse marrim në konsiderat se çmimi mesatar me të cilin ka blerë energji korporata elektroenergjetike shqiptare gjatë kësaj periudhe ishte 230.1 euro për megavator, atëherë fatura për mbulimin e humbjeve teknike që vinë si pasojë e rjetit të amortizuar arrin rreth 128.9 milion euro. Ndërkohë që nëse përllogarisim dhe humbjet që vinë si pasojë e humbjeve jo teknike, ku bëjmë pjesë vjedhjet e energjisë, atëherë fatura totale arrin në gati 194 milion euro. Sipas planit të rimëkëmbjes financiare të sektorit të energjisë, të miratuar në shkurt të vitit 2015, parashikohet reduktimi i humbjeve në sektorin e shpërndarjes, duke arritur në 14% deri në vitin 2019. Por ky objektiv jo vetëm që nuk u arrit, por gjatë vitit 2021 u bë dhe rishikimi i planit, sipas të cilit reduktimi për gjatë çdo viti do të jetë më pak se 1% në vit, duke arritur në 17.8% në vitin 2026. Nga 20.6% që ishte në fund të vitit 2021. Shqipëria e pagoi shtrenjtë rritjen e çmimeve të energjisë në tregje ndërkombëtare edhe si pasojë e mungesës së diversifikimit të burimeve të prodhimit të energjisë. Pavarësisht premtimeve dhe procedurave të shumta, prodhimi aktualisht varet pothuajse tërësisht nga burimet hidrike, ndërkohë që përgjatë këtyre 3 viteve të fundit asnjë licencë për prodhimin e energjisë nga dielli nuk është miratuar. Gjatë viteve të fundit, numri aplikimeve për impiante të vegjël nga sektori privat për centrale të prodhimit të energjisë nga dielli ka qenë i lartë, por ky numër nuk është reflektuar në finalizim e procedurash nga ana e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, që ka autoritetin për miratimin e tyre. Sipas të dhënave zyrtare, gjatë vitit 2021 ky dikaster ka pranuar 17 aplikime për projektet e impianteve të vegjël të prodhimit të energjisë nga dielli, por ndërkohë asnjë prej tyre nuk ka marrë miratimin përfundimtar. E njëjta situatë paraqitet edhe për vitin 2020, ku shprehja e interesit nuk është materializuar me miratime që do i hapnin rrugë ndërtimit të impianteve. Po ashtu, sipas të dhënave nga Enti Rregullatori i Energjisë, numri i impianteve që prodhojnë energji nga dielli për vitin që kaloi nuk pati ndryshim në raport me një vit më parë, duke mbetur në 11, teksa kapaciteti total i instaluar është 23 megawatt, ndërkohë që prodhimi i tyre përbën 0.45% të totalit të energjisë të prodhuar në vend. Edhe era si burim energjie vijon të mbetet e pashfrytëzuar në vendin tonë, ndërkohë që një ankand i hapur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë po ecën me hapa të tetë ngadalt. Fituesit e ankandeve për ndërtimin e impianteve të prodhimit të energjisë nga era do të shpallen në vitin 2023. Procedurat janë hapur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë në qershor të vitit të kaluar, por sipas programit të reformave ekonomike 2022-2024, që është nxjerrë për konsultim publik, fituesi do të zgjidhet vitin që vjen, por pa dhënë afate konkrete se në çfarë periudhe të vitit. Sipas të dhënave të bëra publike gjatë hapjes së ankandit, çmimi tavan do të jetë 75 euro për megavator. Pjesëmarrja në këtë proces konkurues lejohet vetëm për projekte me një kapacitet minimal prej 10 megavat dhe kapacitet maksimal prej 75 megavat. Ndërkohë që nëpërmjet këtij procesi konkurues, Ministria do të përzgjedhë projekte me një kapacitet të përgjithshëm prej 100 megavat, të cilët do të përfitojnë masat mbështetëse për blerjen e energjisë.
Gjithsesi, disa lëvizje u vënë re në fund të vitit me dhënien e disa licencave për impiante të vegjël të prodhimit të energjisë nga dielli, si dhe riaktivizimin e një licence për prodhimin e energjisë nga era të dhënë në vitin 2007. Enti Regulatori i Energjisë licencoi 5 kompani në veprimtarinë e prodhimit të energjisë elektrike nga centrale fotovoltaike të vegjël, duke i hapur rrugë rritjes së kapaciteteve gjeneruese nga dielli, ndërkohë që 4 të tjerë janë në proces për mbledhjen e radhës së erës. Këto janë licencat e para që jepen pas më shumë se 3 vitesh nga koha kur është dhënë licenca e fundit për projekte që përfitojnë nga masat mbështetëse të qeverisë. Ndërkaq, paralelisht me këto centrale, ERE ka dhënë licencën në aktivitetin e prodhimit të energjisë elektrike edhe për një park në Dërmenas të Fierit me kapacitet të instaluar 10 megawatt, si dhe për centralin diellor Blu 1 në Sheq Marinas me kapacitet 50 megawatt, që tashmë është licencuar në këtë aktivitet. I miratuar që prej vitit 2007 projekti K5 që parashikon ndërtimin e një parku të madh të prodhimit të energjisë nga era, duket se është rikthyer sërish në vëmendje. Pak ditë më parë Enti Regulatori i Energjisë ka miratuar transferimin e plotë të licencës nga shoqëria Hera, që e kishte në zotërim prej gati 15 vitesh, te kompania Total. Projekti K5 parashikon ndërtimin e një centrale eolik me fuqi të instaluar prej 150 megawatt në komunën Çorav të Bilishtit në qarkun e Korçës. Gjithsesi, ndonse kanë kaluar gati 15 vjet nga dhënia e licencës për veprimtarinë e prodhimit të energjisë elektrike, projekti është ende në letër, teksa përgjatë këtyre viteve, ERE ka miratuar dy shtyrje afati për realizimin e tij. Energjia eolike mbetet e pashfrytëzuar ende në vendin tonë, duke qenë se deri më tani asnjë impiant nuk ka hyrë në prodhim. Por ndryshe nga këto projekte që synojnë diversifikimin e burimeve të rinovueshme të prodhimit të energjisë, qeveria u orientua edhe nga energjia fosile përmes procedurës së shumë përfolur të teceve lundrues. Korporata Elektroenergjitike Shqiptare ka finalizuar procedurën për marrjen me qira të një aseti gjenerues termik të energjisë. Fitues është shpallur konsorciumi kompanive Accelerate Energy dhe Renko Spa, teksa pjesëmarrës në garë ishte edhe një kompani e dytë, që është skualifikuar pasi nuk përmbushte kriteret e shpallur në thirrje. Sipas faqes së saj të internetit, kompania Accelerate Energy është prezente në disa vende të botës, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Amerikën e Jugut apo Lindjen e Mesme. Ndërkohë që kompania italiane Renko, prej vitit 2016, ka një zyrë përfaqësie edhe në Shqipëri. Ndërkaq që ende nuk është bërë publik çmimi me të cilin është shpallur fitues ky bashkim operatorësh, apo kapaciteti instaluar që do të ketë impianti që do të prodhojë energji nga karburanti. Procedura për përzgjedhjen e kompanisë u shpall më një herë pas vendimit të qeverisë të muajit dhjetor të vitit që sapo lan pas, që lejonte kompaninë publike të drejtojë tregut ndërkombëtar për të marrë përkohësisht me qira aset e gjeneruese termike shtesë, të cilat mund të instalohen dhe lidhen lehtësisht me rjetin e transmetimit të energjisë në Shqipëri. Ndërkohë që synimi është që çmimi ofertuar të jetë më i ulët nga ai me të cilin sigurohet energjia nga importi. Sipas termave të referencës, impianti do të instalohet pranë termocentralit të Vlorës për të shfrytëzuar infrastrukturën ndërlidhëse me rjetin e transmetimit të tecit. Gjithashtu, impianti do të jetë i lundrueshëm, teksa vendi pozicionimit parashikohet të jetë baseni i Triportit. Zgjatja e qiras do të jetë për një periudhë 2 vjeçare, ndërsa qëllimi është diversifikimi i burimeve të prodhimit të energjisë. Dytecet lundrues u argumentuan me nevojën emergjente për diversifikimin e burimeve të prodhimit të energjisë. Megjithatë, deri në fund të vitit 2022, ato nuk hynë në prodhim. Ndërkohë që për shumë ekspertë të mjedisit, prodhimi i energjisë nga këto impiante do të pasohet me ndotje teje të lartë. Prodhimi i energjisë elektrike nga anije lundruese me gazoil dhe mazut është një teknologji që nuk përdoret më në Evropë për shkak të ndotjes teje të lartë që gjeneron. Kristian Sevdari, doktorant në energjitë e rinovueshme, komenton vendimin e qeverisë për të marrë me qira një impiant të tillë, duke theksuar se përveç ndotjes, problemi është dhe kosto e lartë e prodhimit të energjisë. Kjo është dëm për ekonominë shqiptare sepse prodhon jashtëzakonisht me kosto shumë të lartë. Kjo teknologji nuk lejohet në Europë për shkak të ndotjes ekstreme. Është teknologjia që ndot më shumë që prodhon energji elektrike. Sipas regulatorit danez, kjo ka ndotje 901.000 gram dioksid karboni ekuivalent për kilovat orë. Në një orë pune, kjo teknologji do prodhoj, do emëtoj në Vlorë atje ku do instalohet, 120 ton karbon. Për balë gjithë kësaj panorame, qeveria u orientua drejt kursimit të energjisë, ku përmes një akti normativ kërkoi reduktimin e konsumit nga institucionet publike.
Pas orës 22 do të ndërprite ndryqimi në çdo rrugë ndër qytetëse kryesore dhe dytësore, si dhe ndryqimi jashtëm i godinave publike, i objekteve të kulturës, monumenteve, sheshave dhe shatërvaneve. Gjithçka përcaktohet në aktin normativ të qeverisë për marrjen e masave të veçanta gjatë kozgjatjes së gjendjes së emergjencës në furnizimin me energji elektrike, që gjithsesi përjashton nga ky detyrim rrugët e qytetit. Paralelisht, sipas dokumentit të depozituar në kuvend, institucioneve shtetërore ju ndalohet përdorimi i ajrit të kondicionuar në temperaturë më të ulët se 27 gradë gjatë verës dhe më të lartë se 21 gradë gjatë dimrit. Gjithashtu, dokumenti detyron klientët buxhetor të reduktojnë konsumin e energjisë elektrike të godinave të tyre në masën 15% krahasuar me muajin përkatës të një viti më parë, ndërsa në të kundër do të gjobiten. Masa administrative do të jetë 50.000 lek dhe do i vendoset titularit i institucionit, administratorit të shoqërisë apo ndërmarjes që ka përgjegjësi administrimin e pronës përkatëse, në rast të mosarritjes së përsëritur në 2 muajt e masës së kursimit të energjisë. Edhe për shkeljen e detyrimit për ndërprerjen e ndriçimit në rrugë apo te kalim të gradëve të kondicionerit, parashikohet gjobitje me 50.000 lek e titularit. Akti normativ nuk është i zbatueshëm për institucionet e ofrimit të shërbimeve shëndetësore, shkollat, kopshtet, komisariatet e policisë dhe institucionit e ekzekutimit të vendimeve penale, ndërkohë që nuk përjashton mundësin që Këshilli i Ministrave me propozimin e Ministrit përgjegjës për energjinë në varësi të situatës të miratoj masat të detyrueshme për të zbatuar edhe nga klientët familjar dhe jo familjar privat. Por kjo masë solli reagimin e deputetëve të opozitës të cilët e cilësuan në aktin normativ si provë të qeverisë se përgjatë 9 viteve energjia elektrike është përdoruar, ndërkohë që askush nuk është penalizuar. Vetë qeveria pranon që 15% në këto 9 vitet e fundit, 15% e energjisë elektrike nga institucionet është shpërdoruar. Do me thanë, në 9 vite ju keni shpërduru shifren prej 300 milion eurosh. Dhe sot mundoheni ta sillni këtu si një risi. Gjithsesi muaj nëntor shënoi një pikëthese për situatën elektroenergjetike në vend, duke qenë se për shkak të situatës së favorshme hidrike, korporata elektroenergjetike shqiptare nisi shitjet e energjisë, duke zbutur disi faturën prej 350 milion euro të importeve të energjisë. Shitja lire e energjisë ishte një nga karakteristikat e procedurave të kryera nga korporata elektroenergjetike shqiptare, ndryshe nga sa do thebe blerjet, të cilat gjithmonë kryeshin me çmime më të larta se bursa e Hungarisë, që shërben si referencë për transaksionet në Shqipëri. Përgjatë një muaji, korporata elektroenergjetike shqiptare ka realizuar një sër procedurash për shitjen e energjisë elektrike, si pasojë përmirësimit të situatës hidrike në kaskadën e Lumidrin. Sipas për llogaritjeve të televizionit Scan, në total janë rreth 25 milion euro të ardhurat të gjeneruara, duke ndikuar në zbutjen e kostos së krijuar nga blerja e energjisë më herët gjatë vitit. Shuma më e madhe është siguruar përmes një procedure të realizuar në datën 17 dhjetor, ku në total u shitën 48.000 megavator energji me një çmim mesatar prej 167.62 euro për megavator. Ndërkaq në të gjitha procedurat e realizuara, çmimi me të cilin është shitur energjia është ndjeshëm i ulët se në bursën e Hungarisë, që shërben si referencë për transaksionet në Shqipëri. Teksa në tenderin e fundit, Kesh ka shitur energjin me 83.58 euro për megavator, ndonse çmimi në bursë në të njëjtën datë arriti mesatarisht në 262 euro për megavator. Gjithsesi, teksa nga shitja e energjisë janë gjeneruar të ardhura për kompaninë publike të prodhimit të energjisë, ndryshe kanë rezultuar procedurat e depozitimit. Kjo pasi të paktën në dy prej tyre nuk është shprehur asnjë interes, ndonse sasia që Kesh kërkonte të depozitonte ishte e konsiderueshme. Vetëm një prej tyre arriti të mbyllen me sukses, e si rezultat, Kesh do të mund të marrë të njëjtën sasi energjie vitin që vjen. Në mungesë të politikave që do ta kishin shpëtuar Shqipërinë nga kriza, qeveria hodhi syt nga prodhuesit e energjisë, duke vendosur një taks për fitimet e realizuara prej tyre. Prodhuesit e energjisë elektrike që tregtojnë energji në tregun e liberalizuar do të taksohen më tepër gjatë vitit 2023 dhe 2024. Qeveria ka depozituar në kuvend projekt ligjin që parashikon taksimin mbi të ardhurat shtesë të realizuara prej tyre, të cilin e quan kontribut solidaritetit të detyrueshëm. Sipas dokumentit të depozituar në kuvend, kontributi solidaritetit do llogaritet mbi të ardhurat shtesë të krijuara nga shitja në tregun e lirë të energjisë elektrike të prodhuar me çmim më të lartë se 8.5 lek për kilovator, ndërkohë që gjysma e këtyre të ardhurave shtesë do të duhet të depozitohet në buxhetin e shtetit. Propozimi vjen në një kohë kur prodhuesit që shesin energji në tregun e liberalizuar kanë rritur fitimet si pasojë e rritjes së çmimeve në tregun ndërkombëtare, ndërkohë që sipas qeverisë, kjo taksë është një mjet i përshtatshëm për të trajtuar fitimet e tepërta në rast rrethanash të paparashikuara.
Këto fitime nuk korespondojnë me ndonjë fitim të rregullt që kompanitë e prodhimit të energjisë do të prisnin ose do të mund të kishin pritur të merrnin në rrethana normale, nëse nuk do të ishin ngjarjet e paparashikueshme në tregjet e energjisë, thuhet ndër të tjera në relacionin që shoqëron projekt ligjin, duke shtuar se këto para do të përdoren për paketat sociale në ndihmë të qytetarëve. Futja e një kontributi solidariteti përbën një masë të përkohshme që bën të mundur krijimin e të ardhurave shtesë për qeverinë, për të ofruar mbështetje financiare për familjet dhe kompanitë e prekura rënë nga rritja e çmimit të energjisë, shtohet më tej. Ligji do të jetë i zbatueshëm vetëm nëse në vitin përkatës çmimi mesatar i shitjes së energjisë në bursën hungareze është mbi 180 euro për megavator, por në çdo rast ai e humb efektin e tij në datën 31 dhjetor 2024. Viti u mbyll me një zhvillim negativ edhe në drejtim të bursës së energjisë, e cila nuk arriti të jetë funksionale përgjatë vitit 2022, pavarësisht rëndësisë që pareqet ky instrument për sektorin. Bursa e energjisë jo vetëm që nuk nisi funksionimin këtë vit, por operimet e saj janë shtyrë për në 6 muajt e parë të vitit që vjen. Gjithçka u bë me dije gjatë mbledhjes së përbashkët me regulatorët e Shqipërisë dhe Kosovës, që kishte si qëllim shqyrtimin e rregullave dhe procedurave të bursës shqiptare të energjisë elektrike dhe miratimin e tyre. Sipas kalendarit të tregjeve parashikuar në termat e referencës, tregtimi i energjisë elektrike për tregun e ditës në avans për tregun e Shqipërisë do të nisë për gjatë gjysmës së vitit në vijim. Ndërkohë, parashikohet që në muajt në vijim, Alpex të fillojë trajnimin e tregtarëve për tregtimin në treg, si dhe fillojë proceset e dry run, gjatë së cilës do të shihen dhe mënyra e funksionimit të këtij tregu, si dhe njohja e palëve me proceset e tregtimit të produkteve në këtë bursë. Vonesat për funksionimin e bursës së energjisë janë kritikuar nga ekspertët e sektorit, të cilët kanë theksuar se pasojat financiare shkojnë në miliona euro, po ashtu ata kanë shtuar se vonesat janë të pajustifikueshme, duke marrë në konsiderat që bursa duhet të ishte operacionale disa vite më parë.